Cilat janë shenjat ose mendoni ju që duhet janë shqetësimet kryesore që në rast se një person ka disa simptoma të kësaj natyre duhet të drejtohet menjëherë te mjeku? Pa ka shumë simptoma. Përveç vizitave që duhet të jenë. Patjetër, simptomat unë u thashë apo përmenda edhe më sipër, por ç'është shumë e rëndësishme që të theksohet është që dhe persona të cilët nuk kanë simptoma klinike, por kanë ato që ne i quajmë faktor rreziku për sëmundje kardiovaskulare. Dhe kush janë faktorët e rrezikut? Për sëmundje kardiovaskulare. Faktorët e rrezikut që duhet i ketë parasysh çdo qytetar fillojnë nga ato të cilat ne i quajmë të modifikueshme, që do të thotë vetë pacienti apo mendimin mjekësore mund t'i ndalojmë efektet e tyre negative. Pari fare dhe më thjesht është duampirja, për shkak që çdo person mund të zgjedh një moment caktuar që të ndaloj konsumimin e duhanit dhe kjo qartazi tani më e provuar në shumë studime prej shumë vitesh, ul ndjeshëm riskun për sëmundje kardiovaskulare. Gjithashtu, hipertensioni, pra vlerat e larta të presionit arterial, në rast se konstatohen, duhen trajtuar në mënyrë tillë që të ulin riskun për komplikacione të mëtejshme kardiovaskulare. Kështu që është detyre çdo personi, po themi kështu detyre në kuptimin simbolik të fjalës, që minimalisht njërë në 3 apo njërë në 6 muaj, të mas vlerat e presionit arterial. Për këtë nuk është e domosdoshme që të shkoj ke mjeku kardiolog. Në çdo ambulancë, apo tek mjeku i familjes, apo tek farmacia, mund të masi vlerat e presionit arterial.